Është arrestuar mbrëmjen e djeshëm Alfred Prodani, drejtori i ujësjellësit të Kurbinit. Arrestimi u kryen nga policia për shkak të një mase sigurie të caktuar ndaj Prodanit nga drejtësia spanjolle. Prodani rezulton i përfshirë në rreth 40 episode vjedhje të banesave në Spanjë. Arrestimi i Prodanit u bën me qëllim ekstradimit drejt Spanjës. Alfred Prodani ishte denoncuar pa kohë më parë dhe nga ish-kryeministri Sali Berisha se kishte marrë pjesë në grabitjen e shtëpisë së yllit të Real Madridit Karim Benzema. Akuzat e Berishës Prodani quajti në një reagim si të stisura dhe të motivuara politikisht.